Filozofia dhe filozofimi është i bukur për vesh, sidomos ai që predikon filozofin, varësisht sa e ka dhënë dozën që ta knaqë veshin, sikur për shembull fjala, nëse zbëhet pavarësi, bashkohemi. Ashtu kemi thënë se argument kërcnus, por ta dini, ne 100 vjet mbetëm me fjalët e me këngët e me iluzionet e bashkimit. A u bashkum jo? Kur erdh puna që na definitivisht morëm vendim për pavarësinë e Kosovës në kryesinë e LDK-s, më ju thanë të drejtën, unë e kam vonuar votën, pse tradhtoja babën. Baba im kishte hyrë në burg për bashkim kombëtar, unë po votoj për pavarësi me dilema, dy tri herë është kryer Rigova kryeson të mbledhjen, pse s'po voton? E pron, let nuk është, me vendos ta bëjmë një hap, i cili është kontribus, po shumë let është, me, sikur që i kemi zakone, kemi të nashtë shqiptarë. E bëjmë asgjabre? Po, mos me pas bo asgja ne shumë gjëra strategjike. Pse mbetëm 100 vjet? Pse na ne i me vdiq pa e pa familjen? Lindi kuks e vdiq. Pra, me filozofie, me fjalë, e me teori, me praktik, ka dalime të mëdha. Unë jam edhe teoriste, jam edhe teoriste e marrëdhënieve ndërkombëtare. Sidomos e shtetë ndërtimit ndërkombëtar ku kam doktoruar. Por unë jam prakticienti. Unë kam qenë njëri që kam punu dhe kam bërë ndryshime bashkë me Levizjen LDK-n, mande edhe me UÇK-n, pra e preferoj filozofin, po ta dini që pa bashku teorin dhe praktikën, nuk vinë ndryshimet, nuk vinë andrat, nuk vinë aspiratat. Shumë shkurt, profesor, se duan shkojnë në publicit. Ka të mi pyetje shumë të lehtë që bëhen për LDK-n sot nga Ullheqja deri poshtë. Janë për bashkim, pra Kosova është projekti përkohshëm, si shkallë për të shku drejt bashkimit, apo janë kundër bashkimit? Ku e kibri ti Albinin sonte, se për mene, për të vëti, meru pak me Albinin, leta është i na e kibri për të me Albinin, për ndaj e thashtë për të. Jo, botin Kosovë një njërë, zovën si Albinin. Jam i pytje, është të kreja vetë që s'ka pas një ministrë. Meru pak me premtimin e Albinin që e bindi kretë Shqiprin për bashkim edhe u shduk. Edhe okay. Ju e bindë të prajë kishit projekt. Pa, leta, ama ti zavanë se i Albinit. Ti sa po thamë, duke si ku po të letë të tonë në vëmë histori. Sa po thamë dhe të Historia jonë me politika gjithmonë do përflaset.